Po edhe vjetë ka kënë mirë, edhe për vjetë, po si mjetë, diçka edhe ma mirë. Me të vërtet që është edhe bukur, plëtsën kushtet të tana dhe rana është mirë fërët e deti. Ma mirë është, shëpë, ne e shojmë atë, se unë kam kënë edhe vjetë, shumë ma mirë është, pas e tje se vazhdojnë në gëmullimi i plenave dhe zhëgja në regullë është. Sa ndërëtën jashtë zukonisht në qërë. Me të vërtet, kanë bojnë jashtë zukonisht nërshime. Atëra, normal se për shdo dite ma mirë do të shpresojmë që të bëhet se atër nuk e dinë. Por, me të vërtet, në të knaqëm. Gjosa në regullë. Edhe ma mërmenja e dëshmon me vetë pushusit që shikoni rrëthërotës sa e frekuin tojnë, adin. Bashkia është vendi këto, që na ka mundësu qadrën, edhe është për atë që ka mundësi, që nuk ka budget, mundët më ardhë edhe këto më vusë, me thënë, a që ka lek, shkanë edhe atje. Falim dhe për bashkia se ka ba një punë të mirë, që ka kriju një absin të male edhe për publikun, edhe për... Ka përmërsimi se kanë bu këto rëfejmet, edhe mu më pëlqen faktik e rana, edhe kështu asë ven përshirë heqë po ullëm direkt dhe nërënë. Me pastërtin, me një gja, ta thëmi një gja, jam shumë i knaqen, ma shumë për shumë për i të gjonat publike që ka lanë për, hajde se për ne, nështë mund në me adalë mon me e pagu, por një që jashtë pensionist, është jashtë dërgunisht mirë për rëda. Ta shë këna rëna. A era para erë? Shumë mirë është, me lëkojë. I na kemi arë që të duhet. Për mirësimi së në mos, qëtësia më shumë, që kam vore edhe këtu në për plazh, që është policia detare që janë këta, se ka kënë skandal vite tjera, edhe gjithë kënë unë kam pa policë me bicikletë të kalu këtu, që është një gjonë shumë e mirë, më mboni për shtypje, do më thanë. Edhe pjesa publiku da shumë më mirë se vite tjera ka kënë shumë më keqë.